Jemi në lagjën kompleksin Allegro. Tanë shumë shpejt dhe do të jetë edhe infrastruktura. Tash po shkoj te shtëpia e Nasera Funës. A po qyra është aty ajo, ala. A je aty ajo, o burr? Nasera, je aty? Ha, të. Hajde, ec. Hajde, të regonë. Shumë shumë vila. Për zotën. Që veç të kryrë dhe që të mu, që e mërë nga i me hobë. Po, me të shumë. Nasera, gati ko ka, ha? Gati, që kjo ka fenomen. Kjo ko ka... Gjek setra. Dhe ko ka fluat. Për zotën. Ta është vetëm gati mobilje mi brua. Kjo ka ka kryrë, ma që. Këto, ha? Këto, ha? Ama pamja fenomen. Pamja. Qërë atje... Qërë kalaja. Kalaja, po. Po. Dhe më thonë, për shkak që asoj du të më kom të uqmimi ma i malë. Jo që shpishet i ka që lirë, la qëko. Qa po në tërgën ma shumë në sërë? Fenomenal, la shka këto... Një të stim shumë i malë. A mune me shku të nërte po jo? A, po kështë shku të nërte. Hajde. Jo, ti prije, prije. Mune prije, hajde. Bajno, loma e para, po? Po, që kjo është, që do më të këtojmë loma të gjumit. Po, po, mi e fenomen. Shkëm kënjena. E, pe këtu shë shijet pa mi ma bukur për në doket, Naser. Po, po, po. Po, të që është mirë këtu? Hajde. Se këtu është zonë mbrojtën. Do me thonë këtu e ki sigurët se nuk ka me Kimalia. Pas shpia, me pas banesa, me pas më prish. Jo, se kjo është e mbrojtë në zonë mbrojtë në për shtetit. Përshka kë... Kalajës. Kalajës atje këtu, shkete ndalume. Për këtu i të fillën, apo? Po, për poshtë. Për rrugës atje për këtu, po. Dhe i nëllë. Nuk ka ma këtu dhe ndërtimi. Ama ajri, ajri, mbi gjitha është ajri këtu fenomenal. Yes. Ajri, fenomenal.